ajo për cilën do flasim sot është zilia. Dhe konkretisht do flasim se si zilia prish vllazërin jo vetëm në kuptimin familjar, por në të gjithë kuptimet e saj, edhe shoqëror, edhe në kishë, edhe në punë, edhe kudo. Dhe si kjo shërohet plagët e kësaj e zilis në kishë. Folëm pak në takimin që kishim në studimin biblik që zilia, pusi, të cilin mund ta quajmë në një farë forme, nuk fillon në tokë, në atë vend, por ka filluar që në zemrën tonë. Pse duhet të flasim për këtë gjë? Po flasim për zilin si fenomen që shkatëron, që dëmton çdo marrëdhënie. Dhe ajo që është më problematike është sepse zilia shpeshherë nuk mbetet e fshehur. Del në forma nga më të ndryshme. Dhe kur ne e ushqejmë, ajo del në fjalë. Del në fjalë të shprehura ndaj personave tanë, të cilët i kemi zilin. Ajo del në heshtje, kur jemi prezent edhe neglizhojmë tjetrin, nuk i flasim, ose bëjmë sikur nuk e dëgjojmë. Pastaj bëhet më keq, siç kishim rastin e Josifit, doli në veprim. Gjithë ajo gjë që ishte mbledhur gjatë kohës, doli dhe ata nxorën në një veprim konkret. Por zilia nuk prek vetëm familjen e vogël. Zilia nuk prek vetëm një vend pune. Zilia prek të gjitha, prek edhe kishën, prek edhe shoqërinë, dhe na prek të gjithëve ne dhe na dëmton. Por do shikojmë me radhë çfarë ndodh. Që në zemrën tonë, kur vëllai pushon së qenit vëlla, aty ka filluar pusi, dhe aty ka filluar gjithçka. Në tekstin biblik që bazohet tema e zilis, të cilin diskutuam sot, Josifi dërgohet tek vëllezërit e tij nga babai. Ai dërgohet për të bërë një punë. Dërgohet dhe bën bindje. Le të themi që secili nga ne dërgohet diku për të bërë bindje ndaj eprorit, ndaj babait, ndaj dikujt tjetër, ndaj kishës, për të bërë bindje për atë gjë. Dhe kur shkon atje, vëllezërit kur e shikojnë nga larg, e kanë biseduar me njëri tjetrin. E kanë biseduar dhe më përpara. Dhe kjo është ajo që duhet kemi në mendje. Ato e shikojnë dikë atje dhe direkt e dinë çfarë kanë biseduar për atë njeri më përpara. Kanë biseduar më përpara çështjen që babai e kishte preferuar. Kanë biseduar më përpara që ai është personi që i tregon gjithçka babait. Të gjitha ato janë bërë gati dhe kur e shikojnë nga larg, çfarë i thonë? Kush e mban mend? Si e quajnë? Ja ëndrimtari. Ëndrimtari. Fjalë e cila ze vendin e vëllait ton. Po vjen ëndrimtari. Ne në familjet tona kemi edhe të tjera. Disa kanë i përkëdheluri, disa kanë ky preferuari, por këto nuk janë vetëm në familje. Meraku dhe diskutimi nuk qëndron vetëm tek familja e vogël, qëndron edhe tek familja e madhe, që është kisha jonë. Shpeshherë kjo ndodh edhe në kishën tonë. Për arsye të ndryshme, secili ka vendosur epitete ose novka ose etiketa si të doni edhe personave të tjerë. Ja ai, vetëm ai angazhohet, ja ky. Dhe këto gjëra bëjnë direkt që të mbyllet mendja jonë. Dhe nga këto mendime, pastaj bëjmë plane me njëri tjetrin. Dhe arrim deri në atë pikë sa nga plani që bëm e hedhim tjetrin në pus, nga pusi në shitje. Mund ta kishim bërë akoma diçka tjetër nëse do ishte dhënë mundësia. Në këtë mënyrë, te grupi që kishim sot, pyetja e parë që ishte, çfarë do të bënim dikujt që kemi natë? Edhe secili nga ne shprehu atë dëshirën e vet, edhe atë ndjenjën e vet që do të kisha bërë kështu, do të kisha bërë ashtu, do të kisha bërë ashtu. Këto janë ndjenja.
Dhe nëse ushqehen, pastaj kalojnë edhe më tej. Ku në cilën pjesë të historisë? Kur babai I bëri diferencë midis dashurisë të fëmijëve. Kur gjykimi që ata lindi nga kjo gjë e rrëson mendimin e tyre dhe shtrembëron imazhin që kemi për një person. Dhe në momentin që ne kemi një imazh të caktuar për një person, çfarëdo që personi tjetër të na thotë ose dhe ai vetë, direkt ne kemi në mendje atë imazh, atë ikon të shtrembëruar ndaj personit tjetër. Prandaj vjen ajo që nga ndrimtar, nga vëllai ynë bëhet ndrimtari. Vendoset etiketa dhe që aty ne e kemi groposur, e kemi hedhur në pus vëllain ton. Profesor Natani na shpjegoi dje, gjithashtu edhe vëllezrit. Vëllezrit me heshtjen e tyre nuk kundërshtuan aq sa duhej. Por mirat atje, mirat në atë kohë. Ne sot, në situatat që kemi, kur bashkëshortët një nga fëmijët e ndaj, ose etiketojnë, tjetri si reagon? A e mbështesim në atë etiketim, apo I themi çfarë po bën, se dhe ky joni është? Është shumë e rëndësishme mënyra se si qëndrojmë. Dhe kjo gjë na ndihmon, por edhe na zvogëlon. Sepse në momentin që ne jemi në një ambient pune, nëse nuk marrim guxim të themi, shiko, ndaj këtij personi po bëhet një padrejtësi. Do guxim, nuk është e lehtë, por kemi përgjegjësi, qoftë edhe në kish. T'ju them një rast. Përpara se të vinim këtu në kampin familjar, kishim biseduar që do kemi shumë kujdes të përpiqemi të jemi fillimisht familjarët, pastaj të shikojmë mundësitë që kemi. Dhe një person, nga kjo gjë që kishim diskutuar dhe kishim biseduar, ishte lënduar. Dhe vjen të më takon edhe më thotë, atë Spiro, për atë gjë që ke bërë, për atë gjë, më ke lënduar. Edhe I them të falenderoj që më the, që erdhe më the të vërtetën, për të kuptuar nëse të kam lënduar dhe si të kam lënduar. Dhe në momentin që ti ke mundësi të bisedosh me tjetër, ti kërkosh falje, të sqarohesh, ajo ndihmon. Nuk ngel vetëm që ai person është atje, edhe unë jam këtu. Prandaj është shumë e rëndësishme. Ne nuk duhet të qëndrojmë në heshtje ndaj këtyre situatave. Dhe nevojitet rezistencë cilësore. Kryebishkopi Anastas e theksonte këtë gjë. Rezistencë cilësore ndaj rënjes, ndaj dekadencës. Kujtoj takimet e shpeshta që bënte dhe persona të ndryshëm që vinin edhe nga jashtë. Edhe me guxim I thoshte, juve duhet të qëndroni rezistencën tuaj ndaj rënjes, ndaj situatave të korrupsionit, ndaj situatave problematike në vendin ku jeni, në punën që jeni, në kish, kudo. Ne duhet të bëjmë rezistencë. Nëse ne nuk bëjmë rezistencë në situata të tilla, atëherë ne jemi si një nga ata vëllezër, si kishin emrat ata vëllezër, dy ishin që bën rezistent. Rubeni dhe Juda. Njëri u përpoq në mënyrën e vet dhe tjetri në mënyrën e vet. Por nuk arritën dot ta ndalonin këtë gjë. Nga vëllai tek rival. Si punon zilia në zemër. Për të shpjeguar një shembull të thjeshtë, çfarë do të thotë kur unë kam në mendjen time të ndarë mendje për një person tjetër, do të tregoj një histori që Hirsia Ndoni na tregonte. E kemi thënë edhe herë tjetër. Një person kishte nevojë për një sopat për të prerë dru. Edhe u bë gati, do shkonte te komshiu për ta kërkuar këtë gjë. Edhe filloi në mendjen e vet. Unë do shkoj atje tha dhe do t'i them, më duhet kjo sopata për këtë gjë. Ai do më pyesi, për çfarë do ti këtë gjë? Pse do vish ta marrësh tek unë? Edhe unë do t'i them, po më duhet se s'kam. Pastaj vazhdojmë në mendjen e vet, e ndërtoi historinë aq gjatë sa shkon pastaj, trokete dera e komshiut, edhe komshiu del me mirësjellje gati për të thënë, po urdhro çfarë do, dhe tha, nuk e dua, as sopatën, as ty, as gjë, nuk dua të shkoj me sy. Edhe ai tha, ngeli në këtë mënyrë. Dhe është shumë e rëndësishme që ne, momentin që kemi një mendim të caktuar për një person tjetër, të kemi kujdes, sepse ajo na rrëson gjithçka tjetër që ne mendojmë për personin përballë.
nuk na lejon të hymë në një dialog me atë. Në një aktivitet që bëm në grupet, ishte një pyetje. Dhe ishte një fjali që thoshte, nëse një person dëgjon për 2 minuta pa ndërprerje, çfarë është? Një mrekulli e vogël. Sepse është shumë e rëndësishme të dëgjojmë tjetrin pa ndërprerje. Por le të kthehemi tek zilia, e cila të shikojmë si punon në zemrën tonë. E mira e tjetrit më duket si humbje për mua. Kemi shumë raste kur Perëndia secilit nga ne i ka dhënë një dhunti të veçantë. Dikujt i ka dhënë një dhunti për të qenë në krye, dikujt për të shërbyer, dikujt tjetër për të punuar me llogarit, dikujt tjetër me shumë gjëra të tjera. Por në momentin që u shikoj që Theodori, ose le ta themi atë Theodori, po la në vena, mund të vlerësohet më shumë se sa ne, neve direkt themi që ai vlerësohet kurse unë më lind mua një zili ndaj personit. Ose tjetra, kur krahasojmë atë Vasilin me atë Spiron, atëherë ky krahasim fillon edhe lind diçka brenda zemrës së një personi, edhe e rësohet. Prandaj, ne duhet të shikojmë me mirënjohje dhuntit që Perëndia i ka falë njërit ose tjetrit. Dikush është më i mirë në një gjë, dikush është më i mirë në një tjetër. Por të gjitha dhuratat janë dhënë për të shërbyer dhe për të ndihmuar në familje, në kish, në shoqëri, kudo që jemi. Por tjetra që është akoma më vështirë, është kur dhurata e tjetrit shikohet si kërcënim. Dikujt mund të shikohet si kërcënim si vendi punës. Duke qenë se ky është më i mirë nga unë, mund më heqë nga puna. Dhe çfarë bëj? Filloj punoj, bëj planet për atë ndrimtarin që të gjej vendin që ai mos të ecë në punën e tij. Mendimi i ushqyer bëhet pasion. Pasioni del në fjalë dhe në veprim. Ne, si kishë ortodokse, si besim ortodoks, zilin, mërin, nuk e shikojmë vetëm si një ndjenjë. Është pasion. Është një gjë e cila nuk është aq e lehtë të shkulet nga shpirti. Një mendim i thjeshtë, një natë mund të kalojë, ndërkohë që zilia, nëse vazhdon në zemrën tonë, është shumë vështirë që të dali, edhe mbillet në atë. Dhe pendimi për këtë gjë është diçka e cila nuk është e lehtë, por ne duhet të gjejmë rrugën edhe me zë të themi përpara Zotit, t'ia themi vetes edhe Zotit. Zot, kam zili për këtë person. Kam zili për arritjet e tij. Kam zili se si ai punon. Më ndihmo që unë të kem mundësi ta fal. Ta shikoj ndryshe, sepse ai s'm ka bërë asgjë, po thjesht pasioni im punon brenda meje dhe më bën të arrij deri në atë pikë sa zilia më rreson syt. Sot kemi shumë puse. Atëre ishin ato që ishin pa ujë. Sot në këtë kohë kemi puse real, kemi puse digital, kemi puse në shoqëri, në kish, në familje, kudo. Dhe do shikojmë se ku e lëm veten dhe ku e hedhim tjetrin ne në këto puse. Fëmia që flet dhe vjen të flasi me shumë dashuri ose të tregojë diçka te prindrit dhe nuk e dëgjojnë. E lëm të flasë dhe me botë. Ose po, të pun ka. Ose i themi në mënyrë të tillë që ndalo. Mjafton dhe i themi ato që ne duam të themi. Nuk e lëm të dëgjojmë. Dhe çfarë bën? Ai fëmijë fillon edhe struket, fillon edhe merret me gjëra të tjera, fillon edhe mendon brenda vetes së tij që unë nuk jam i mirë. Dhe këtë e kemi lënë në një puzë. Adoleshenti që quhet vetëm problem. Është faza, është mosha. Nëse ne kthehemi pas e cilin nga ne shikojmë atë kohë ku ne kemi qenë adoleshent, ne mendojmë që të gjithë kanë faj, të gjithë të tjerët janë ata të cilët kanë problem dhe ne vetëm ne kemi të drejtë. Dhe neve, për shkak të punëve, angazhimeve, gjithçka, i etiketojmë ata në shtëpi, në kish, në shkollë, kudo si problemi. Jo, ata janë personat që janë gjallëria. Dhe kryebiskopit Anastasis Theksonti, ata janë jo vetëm me ardhmja,
po janë dhe tashmja. Vetëm se ne duhet t'i japim rëndësinë e duhur dhe duhet t'i lëmë të shprehen. Të krijojmë ambiente që ata mos të ndihen problemi, po të ndihen që janë vërtet prezent edhe vërtet mund të kontribuojnë në atë potencial të madh që ata kanë. Por familja nuk është e përbërë vetëm nga fëmijët dhe adoleshentët. Është dhe bashkëshorti dhe bashkëshortja. Bashkëshorti me bashkëshorte nga punët, nga angazhimet e tyre, nuk gjejnë kohën për njëri tjetrin. Ose duke u bërë palë me fëmijët, fillojnë edhe etiketojnë njërin ose tjetrin. Dhe kjo ndikon në marrëdhënien e tyre, po edhe në marrëdhënieve të tjera. Dhe kur dalin, pastaj shkojnë jashtë, në punë, në familje, në shoqëri, diku tjetër, dhe nëse ne etiketojmë bashkëshortin ton ose bashkëshortën ton me etiketa të ndryshme, ajo e le edhe atë në një pus dhe nuk ndihmon që marrëdhënia të ecë. Kemi heshtje ndëshkuese në një familje, në një shoqëri, në kish, kudo. Nëse jemi pranë personave të cilët nuk na flasin, personave të cilët i përpiqesh të bisedosh dhe nuk të flasin, të rrinë ftohtë, kjo është një gjë e cila e vret marrëdhënien. Por përveç heshtjes ndëshkuese, kemi dhe heshtjen e shenjtë, mund ta them, që ti në momentin që mërzitesh, që shqetësohesh, pret, ndalon një moment, pastaj flet. Por meraku më i madh është heshtja ndëshkuese që e dënon një shoqëri, një marrëdhënie, si në shtëpi edhe jashtë. Kjo është pusi digital. Këtu është meraku i më i madh, sepse deri diku më përpara ne mund të kishim pak më shumë njohuri dhe dinim çfarë ndodhte dhe si mund të ndihmonim të rinjt, fëmijët, vëllezërit, motrat, grupet e kishës, të gjithë. Ne kemi grupe në telefon nga më të ndryshmet. Kemi rrjetet sociale. Dhe kjo është një problem real, sepse atje në mënyrë si shaka niset një tallje. Atje niset një koment. Atje niset një përjashtim. Dhe të gjitha këto gjëra në një mënyrë të pavetdijshme kontribojnë që një person, një familje, një të moshuar ta lëm në një pus, ta lëm vetëm. Por pusi është një vend pa ngushëllim, pa zë dhe pa mbrojtje. Në atë kohë, u hodh Josifi në pus, ai pus ishte thjesht i tharë, kishte mbaruar uji dhe e kishin lënë atje brenda. Mendoni pak në atë situatë, ai ishte atje dhe kujtoni fjalën që tha, ata e hodhën në pus edhe ulën të hanë. Mendoni pak, me gjithë të situata që mund të kemi në familje, në shoqëri, në enuri, pas ndodhin gjithë të gjëra, të rrim të qetë, sikur s'ka ndodhur asgjë dhe vazhdojmë jetën tonë. Por dua të më thoni fjalë që hedhin në pus edhe fjalë që shërojnë. Nga eksperienca juaj, në jetën tuaj të përditshme, më thoni të paktën 2 fjalë që ndihmojnë ta hedhin tjetrin në pus. Ti nuk vlen. Tjetër. Servil. Po ku di ti. Fiks. Tjetër. Edhe një. Bravo, jeni shumë kreativ në këtë pikë, zonë. Fjalë që shërojnë. Mos u mërzit. Më fal. Ka Zotit. Do ja dalësh. Do kaloj. Durim. Fjala e cila mua më dhe më shumë është ti gjithmonë kështu bën, ti gjithmonë kështu sillesh, ti gjithmonë i tillë je. Fjala tjetër është ti kurrë s'u bëre një herë, ti kurrë s'na dëgjove një herë, ose nuk vlen. Përpiqu sa duhesh me ty, nuk vlen. Ose pse nuk je si vëllai yt, pse nuk i ngjave këtij, pse nuk i ngjave atij. Edhe mos fol, mos fol. Këto janë gjëra të cilat nëse i shikojmë pak mirë në veten tonë, sa herë kemi thënë, sa herë themi, e kuptojmë se sa herë lëm një person në pus pa e kuptuar. Por nuk ngelim aty. Shkojmë te fjalët që shërojnë. Fjala më fal.
fjala më fal është shumë e madhe, po si fjala dashuri dhe fjalë të tjera sot kanë humbur kuptimin e tyre, sepse ne themi një sorry, një më fal, thjesht për ta thënë. Fjala më fal duhet thënë me emër. Vasil, më fal se të kam mërzitur se nuk të mora në telefon. Marieta, më fal sepse për këtë gjë duhet të themi fjalën më fal me emër konkret. Për shembull, Joeli do thoshte, më falni se erdha me vonesë. Secili nga ne duhet të mendojmë realisht në familjen tonë, në shoqërinë tonë, në vendin e punës, në enorin tonë. Kur e themi fjalën më fal, duhet ta themi me të vërtetë dhe me një arsye konkrete. Nuk mund të themi thjesht më fal për të mbyllur bisedën. Të dëgjova. Ndodh fjala të dëgjova, vazhdon, e thuhet po të dëgjova dhe nga krahu tjetër kur i thie përgjigjen mbrapsh. Për shembull kemi raste mësuesët thonë po të dëgjova dhe pastaj vazhdojnë me mësimin. Puna është se cili nga ne duhet të dëgjoj realisht. Të kemi kujdes. Dhe fjalët të cilat ndoshta nuk i themi lehtë, është që duhet të kuptoj realisht çfarë të mërziti. Çfarë pat. Më thuaj të kuptoj, duhet të kuptoj realisht çfarë ndodhi midis ne të dy që unë prishëm, ose u mërzitëm, ose u uzum. Dhe nuk dua të përjashtoj. Përjashtimi, si stanë të grupet e telefonit, ose të grupet të ndryshme, dhe në jetën e përditshme ndodh për shumë arsye. Le ta kuptojmë njëri tjetrin. Ne ndoshta se kemi bërë me qëllim që kemi përjashtuar Konstantinën nga një gjë që kemi lënë atje veç. Por ta kuptojmë realisht, çfarë ndodhi, pse e përjashtuam. Unë nuk dua të përjashtoj, por çfarë ndodhi që u përjashtuam. I them këto gjëra për arsye sepse shpeshherë vetëm sa i kalojmë, por dua të ngelemi realisht në këto gjëra. Dhe gëzohem për ty. Gëzohem për ty për këtë gjë. Gëzohem për ty për këtë arritje. Gëzohem që dolën analizat mirë. Gëzohem sepse ai problem që pate u zgjidh. Por ne, nëse nuk interesohemi për tjetrin, nuk kemi mundësi të dimë dhe nuk kemi mundësi të gëzohemi tek arritjet e tij nëse kemi vetëm një marrëdhënie sipërfaqësore. Josifi në Pus, edhe aty ku ishte, nuk e humbi shpresën. Pusi nuk është stacioni i fundit. Për Krishtin nuk ishte, as për Josifi nuk është. Krishti ndriçon vetmin dhe thërret njeriu drejt jetës. Josifi, siç e kemi thënë, është parafigurim i Krishtit. Josifi vjen me qëllim të mirë të vëllezërit dhe trajtohet padenjësisht. Nuk e lën as të flasë asgjë dhe përfundon atje ku përfundon. Dhe Krishti erdhi tek të vetët, por të vetët nuk e pranuan. Gjithçka, prandaj themi është parafigurimi i Krishtit. Historia përsërit. As Josifi, as Krishti nuk e mundin të keqen me të keqen. Të dy, në situatat që i solli Perëndia, sidomos Josifi në atë kohë që ishte, shumë lehtë mund ta përdorte pushtetin që pati, si në shtëpinë e Potifarit, si tek faraoni, për të kthyer të keqen me të keqen. Dhe falja e krishterë nuk e mohon plagën, ajo e çon njeriu drejt lirisë dhe shërimit. Kur ne themi më fal, nuk do të thotë që duam të mbyllim një plagë ose duam të izolojmë një problem. Fjala më fal është shumë e rëndësishme për ta thënë me emër dhe për të kuptuar realisht çfarë ndodh. Kisha si vend shërimi. Plaga del në dritë. Nuk ka shërim pa të vërtetën. E vërteta është shumë e rëndësishme dhe vetëm e vërteta, duke thënë të vërtetën, mund të dali në dritë gjithë situata dhe të kuptojmë. Por, ne nuk e themi do të vërtetën kudo, në çdo moment, në çdo vend. Prandaj, kemi dhe mjetet e tjera. Kisha ka mistere, do vi më pas. Dhe mirënjohja rikthen shikimin e drejtë për jetën dhe për tjetrin. Nëse ne jemi mirënjohës realisht në jetën tonë, për gjithçka që Perëndia ka bërë tek ne, do kuptojmë dhe tek të tjerët që ka shumë gjëra për t'i falendëruar prezencën e tyre në jetën tonë. Dhe duke qenë mirënjohës,
për gjërat që ne kemi në jetë. Në këtë mënyrë do jemi mirënjohës edhe për tjetrin, edhe do fillojmë ta shikojmë tjetrin me sy tjetër, jo me atë etiketimi që e kemi vënë, por me atë potencial real që ka gjithë secili nga ne. Rrëfimi, hapja e zemrës përpara hirit të Perëndis. Misteri i pendim rrëfimit nuk është diçka e cila me magji do zgjidhi një problem ose një çështje. Por në momentin që ne i vëmë emër problemit, kemi mundësi të kuptojmë realisht kush është problemi dhe shkojmë tek ati shpirtëror për të rrëfyer mëkatet tona dhe nuk shkojmë në rrëfim për të thënë një listë gjërash. Bëra këtë. Shkojmë në rrëfim për të thënë edhe këto gjëra. Kam zili për Djak Mihali. Kam zili për këtë person. Kam zili për atë person. Më mundon, më lodh, më shqetëson kjo gjë, kjo arritje, kjo situatë e personit tjetër. Në këtë mënyrë ne mund të shkojmë te ati shpirtëror me zemër hapur. Nuk mund të shkojmë të themi bëra tash e theme, gënjeva e shumë të tjera, lista e gjatë. Por të shkojmë me gjëra konkrete dhe të hapim zemrën. Ky është një proces që përpara se të shkojmë tek atë shpirtëror, e bëjmë me veten, i japim zë konkret gjithë situatave që ne kemi, si situatave për të falendëruar Zotin, po edhe situatave për të përmirësuar. Pastaj shkojmë dhe nëpërmjet misterit Perëndia na fal, hiri Perëndis na fal dhe na jep fuqi për të vazhduar. Dhe pastaj vim në liturgjinë, në kungim. Pasi nuk mund të afrohemi tek altari duke mbajtur mëri ndaj vëllait tonë. E dini në Ungjil si thuhet, përpara se të ofrosh dhuratën tënde, shko pajtohu me vëllain tënd dhe pastaj eja. Është shumë e rëndësishme. Kungimi nuk është ilaç magjik, që nëse unë do kungohem, do fal patjetër, por është një proces. Me marrëdhënie me Zotin që na ndihmon që ne të mos mbajmë mëri, të mos mbajmë në atë zbutet, por duhet të zbutet duke i dhënë emër konkret. Shembuj të shërimit. Kemi shemb Mojsi Etiopianin, i cili e ftuan në manastirin e tij për të gjykuar mëkatet e një murgu tjetër atje, edhe ai çfarë bëri? Mori një thes të madh me rër, e shpoi edhe vinte. Edhe i thanë, çfarë po bën? Mëkatet e mia tha janë të gjitha këto, tha, dhe si ka mundësi unë të vi të gjykoj tha vëllain tim. Prandaj, nëse ne shikojmë realisht çfarë ndodh me ne, nuk kemi dot mundësi të gjykojmë personin tjetër. Shënjektari i Egjinës, të gjithë e dini historinë e shënjektarit. Çfarë i bëri Zilia, çfarë i bëri Inati, çfarë i bëri Maria atij. Por ai nuk qëndroi. Vazhdoi misionin e tij pavarësisht gjithçkaje që i bën. Shenjtorët nuk e mohojnë dhimbjen. Ata na mësojnë të mos e ushqejmë atë. Kemi jetë shenjtorës në Sanaksar pa fund që kanë vuajtur nga Zelia, nga urrejtja, por vetëm ndryshimi është që ata nuk e ushqenin atë gjë, nuk ja kthenin në të njëjtën mënyrë, përkundrazi luteshin për ata, luteshin për personat që i bënin keq, dhe kjo i ndihmonte për të kaluar situatën. Por le të kthehemi në familje. Ne të mos lejojmë që padrejtësia e tjetrit të na rrëmbej zemrën. Fakti që dikush sot më tha një fjalë më shumë, fakti që dikush sot më lëndoi me sjelljen e tij, ose me mosveprimin e tij, ose me mosfoljen e tij. Kjo nuk duhet të thotë që unë duhet t'ia kthej në të njëjtën mënyrë, ose të më rrësohet fytyra, edhe unë të mos vazhdoj më të flas, mos vazhdoj më të takoj, mos vazhdoj më të bisedoj me atë. Është shumë e rëndësishme, mos e merrni si diçka të largët. Në momentin që keni një problem me bashkëshortin tuaj në shtëpi, mos të zeri perëndimi i diellit, mos të zeri në perëndim në zemrën tuaj. Thuhet tek psalmisti. Perëndimi i diellit mos të zeri, mos të bjeri në zemërimin tuaj. Është shumë e rëndësishme, pavarësisht situatave. Të gjithë kemi situata plot. Nuk duhet të mbajmë mëri, duhet të vazhdojmë. Situata të tilla kanë në çdo vend, në çdo familje. Me fëmijën, momenti që një fëmijë, një i rritur,
ka një vështirësi, momenti që e qortojmë, vazhdojmë, mbaroj ajo çështje. Mos i kthehemi prapë ditën tjetër i themi, shiko se nga dje ti nuk do bësh këtë, nuk do bësh atë. Çdo gjëje, çdo ditë i mjafton mundi i saj. Le të kthehemi në një shembull konkret. 2 fëmijë në një familje të cilët krahasohen. Njëri lavdërohet edhe tjetri gjithmonë thohet nuk je si vëllai, nuk i bën si vëllai, nuk i bën si motra, edhe çfarë ndodh me atë fëmin tjetër? Pa e kuptuar ne, e lëndojmë, e mbyllim dhe ai lëndohet shumë. Dhe normalisht do të themi që nuk i bëra asgjë, nuk e lash, nuk e dënova, nuk e çova nuk e hoqa telefonin, nuk i bëra këtë, nuk i bëra atë. Por ne e kemi lënduar, e kemi vrarë shpirtërisht nga mënyra se si e kemi krahasuar, nga mënyra se si i kemi folur atij. Dhe shërimi nuk fillon me qortimin mos ki zili. Se shumë e lehtë është me mos ki zili për këtë për atë. Shërimi fillon kur prindri thot, më fal, të kam krahasuar, më fal, të kam qortuar për këtë gjë kot, ose të kam krahasuar për atë gjë, duke përpjekur të kuptojmë edhe fëmia edhe prindri. Por gjithashtu, edhe me bashkëshort, edhe me të tjerë. Duhet të themi me emër konkretisht. Dhe në këtë mënyrë, vetëm kur i vjen emër problemit konkret, atëherë mund të rikthehet situata paqësore në familje, në kish, kudo. Dhe familja prapë mbretëron dhe bëhet një kish e vogël. Ja, kjo është një pyetje. Si ta nxjerrim njëri tjetrin tani nga pusi? Si mund të nxjerrim njerëzit që kemi vendosur në pus? Duke? Mbështetje. Tjetër? Të lutemi për ta. Të kërkojmë falë. Meditar. Tjetër? Të tregojmë, të zhbëjmë gabime. Mëse e vërtet, momentin që kemi një situatë të vështirë, të ndalojmë një moment, të ndalojmë për para se të kthejmë përgjigjen. Na tha një fjalë fëmia, e të marrim një frymë për para se sepse normalisht mund meriton të shumë gjëra, sipas këndvështrimit tonë, por le të marrim një frymë para se të kthejmë përgjigjen. Një kolegu, një personi tjetër, le të qëndrojmë një moment, të mendojmë, themi një Zoti Jesu Krisht, biri Perëndis më shëro mua mëkatarin dhe ndriçoje atë. Pastaj të kthejmë përgjigje. Por të mos bëhet një heshtje e gjatë. E dini atë historinë që tha, unë nuk përgjigjem, kanë thënë tha mos u përgjigj pa numëruar deri në 10, dhe sa më e vështirë të situata, vazhdo numëro. Edhe tha, pse s'po kthem përgjigje? Vazhdoj akoma të numëroj, tha. Kështu që jo dhe në mënyrë të tillë. E tham që ta themi me emër situatën konkrete. Vërtet jemi lënduar për një situatë konkrete, të mos e lëm pa emër, të mos themi më lëndove si usolle, po konkretisht. Të kërkojmë falje, prapë konkretisht, me emër situatës. Dhe kjo që është një pikë e dobët për ne, është fakti që dobësinë e tjetrit të mos e përdorim si armë. Ne këtu jemi një familje madhe dhe shumica njihen me njëri tjetrin prej shumë kohësh. Dhe shumë lehtë mund të themi, shiko, se unë e njoh atë, ai është kështu, ose unë e njoh atë, ai është kështu. Po këto janë gabime fatale. Ne nuk duhet të përdorim dobësinë e tjetrit për ta lënduar, por duhet që në çdo situatë përpiqemi ta mbrojmë tjetrin. Dhe ku e dim që ai ka një situatë të vështirë, të mos ja sjellim në pa, dhe sidomos në prezencën e tjerëve, që të mos e lëndojmë, të mos e godasim. Dhe të kthehemi tek jeta adhuruese e kishës. Të kthehemi tek misteret e kishës. Të mos i neglizhojmë. Vetëm në këtë mënyrë, vetëm duke i lutur Perëndis, vetëm duke marrë pjesë në liturgjitë hyjnore, vetëm duke marrë pjesë në misterin e pendim rrëfimit, ne mund të ndriçohemi, mund të ndihmohemi për të kaluar këto situata. Nuk themi që janë, le të themi që i bëm sot edhe ndryshuan nesër, por një lutje e zbut shpirtin më shumë se sa
100 punë të tjera. Dhe në një moment të caktuar, nëse luteni konkretisht për një person, për një situatë, pa e kuptuar, do filloj të zbutet zemra juaj. Dhe do keni më të lehtë bashkëbisedimin dhe zgjidhjen me personin tjetër. Një hap i vogël nuk është e lehtë, por duhet që secili nga ne, sipas mundësive dhe situatave që ka, të marrim nga një hap të vogël. Për mua, në çdo situatë është mos merrni vendime të mëdha, merrni vendime të vogla që ju çojnë diku. Dhe një gjë me veten, do ta dëgjoj deri në fund kur të flasi. Do ta lë tjetrin të flasë, ta mbaroj së foluri, pastaj të përgjigjem. Por duhet ta bëj, ose nuk dua të përjashtoj. Realisht, nuk dua të përjashtoj. Ndoshta pa dashje, me sjelljen, me veprimin tim të kam përjashtuar, por ta dish që unë nuk dua të përjashtoj. Ose më ndihmo të kuptoj ku të kam lënduar, për çfarë të kam lënduar. Ndonjëherë, për shkak të angazhimeve të shumta që gjithë secili nga ne mund të ketë, me një person që kemi një problem, nuk ulemi të themi, shiko, është kaq kohë që kemi një situatë të tillë. Ku të ka ngelur qefi realisht? Ku të kam lënduar realisht? Dhe kjo kërkon guxim, po dhe është ilaçi më i mirë për të shëruar. Fjala më fal që të fola kështu. Sa herë del nga ne? Është që ke vështirë, vjen vetëm më fal. Ajo tjetra është më e vështirë të dalë. Sikur ngec pak. Dhe zgjidhni një fjali dhe një hap konkret për të filluar. Kjo nuk është recetë. Secili nga ju ka situata të veçanta. Nënat me nuset, bashkëshortët me bashkëshortët, fëmijët me prindrit. Të gjithë kanë situata konkrete. Nuk mund të themi do filloj nga kjo ose do filloj nga jo, por nga diku duhet të filloj. Dhe kisha nafton nga pusi që ishte Josefi tek altari. Zilia të çon tek pusi, ndërkohë që Krishti na thret drejt altarit. Në familje, nga krahasimi të shkojmë tek dëgjimi dhe nga ftohtësia të ulemi në tryezë. Mendoni sa e trisht do jetë që në një moment që do ham drekën ose darkën bashkë, secili të jetë me telefonin e vet në dorë, edhe as mos flasim, as mos gjë, vetëm të merremi me telefonin. Në kish, nga përjashtimi të bashkimi me njëri tjetrin në Krisht. Është shumë e rëndësishme edhe në kish. Jo të gjithë kanë të njëjta dhunti, por të gjithë janë të veçantë, të gjithë kanë mundësi që të përdorin dhuntitë e tyre për të mirën e të gjithëve. Për Josifin pusi nuk ishte fjala e fundit. As për Krishtin varri nuk ishte stacioni i fundit. As për familjet tona fjala e fundit nuk duhet të jetë zilia, mëria, inati, pasionet, por duhet të zgjohemi, të dalim, të shërohemi dhe të shkojmë drejt ngjalljes. Nesër do kemi vazhdimin e temës, do kemi tundimin, do kemi burgun dhe pastaj do kemi faraon. Dhe tema për cilën do flasi Gabriela nesër është besnikëri, falje, shërim. Faleminderit për vëmendjen.